Ndërkohë dua të ndalem pak tek mesazhi i parë që ka përcjellë zoti Rama për këtë ditë. Në fakt nuk lidhet me studentët as me vitin e ri akademik, por lidhet me zgjedhjet e ardhshme vendore. Ta ndjekim pak këtë mesazh të zotit Rama për të diskutuar më tej nëse është ky mesazh i duhur për ta nisur ditën në këtë ditë ku fillojnë universitetet. Mirëmëngjes. Çëngëzuar, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Një ditë e re, një javë e re. Zyrën e Partisë Socialiste. Për të nisur edhe një rrugë të re, drejt një fitore të re, ato të zgjedhjeve vendore, në dialogun me komunitetet në të gjithë Shqipërinë, për qeverisjen vendore dhe për sfidat të përbashkëta. Pashë të gjithë javë mbar, me sa më shumë shi mundësisht. Shiu s'duhet na harojë, sepse na duhet për të luftuar me inflacionin e luftës së Putinit, që nuk e kemi sjell ne, por që duhet bëjmë çmos ta lehtësojmë sa më shumë për qitjo. Javë të mbarë. Ishte ky mesazh i parë i përcjell nga zoti Rama sot në ditën kur nis viti i ri akademik, ku në qendër siç e pam pra janë zgjedhjet e ardhshme vendore, ndërkohë në këtë moment është duke u zhvilluar dhe mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste dhe ka zhvendosur për një moment të dytë në orën 10 është njoftuar se zoti Rama do të ketë një takim për kërkimin shkencor.